Agim Cana është zyrtarisht trajneri i ekipit të Vllaznisë. Trajneri i njohur Vlonjat është mbrëmuar mbrëmjen e Sehanës në këtë post, duke zëvendësuar Hasan Ligën që do rrehej para një jave. Vet Cana nuk ka humbur kohë dhe para ditën e së martës ka nisur punën me ekipin. Para fillimit të shërbimit ka qenë administratori i klubit Suad Lici, që e ka prezantuar para ekipit duke kërkuar seriozitet maksimal nga të gjithë futbollistët për t'i bërë mbylljen e drugut të sezonit. Ndërkohë trajneri Cana e pronësimi ditë parë për mediat. Në këtë arë të tretë në krye të Vllaznisë është shprehur i lumtur për këtë gjë, duke thënë se kësaj skuadre asnjëherë nuk mundi thuash jo. Mendoj që është një dëshirë PKS-me imja, asnjëherë nuk i kam thënë jo Vllaznisë, sa herë ka pas nevojë, dhe mendoj që është një qytetet që unë jam ndier shumë mirë si trajner, edhe në marrëdhëniet me njerëzit, kështu që pse jo edhe kësaj radhe unë e pranova pa kushte. Në aspektin profesional, jo nga situata që ndodhet Vllaznia, se unë e kam marrë në dy situata gjithmonë të kundërta, njëherë për kampion, njëherë në situatë më të vështirë. Mendoj që është një moment që tashmë duhet të konsolidohet, sepse Vllaznia nuk e meriton që të luajë në këtë kategori, sepse është një perle futbolit shqiptar dhe patë superioria ka ndalur frymën. Mendoj që Vllaznin duhet të mbajmë në këtë pozicion që është për të arritur pastaj atë objektiv madhor për të dalë në superiore edhe për të arritur edhe pikën kulmore për të marrë dhe kupën. Epoka Cane në krye të kuqe bluve tashmë ka nisur dhe prova pare ti do jetë ajo që do luhet ditën e djeshme në Beslidhjes, ku pa dyshim që do tentoj fitoren për të ruajtur diferencën me ekipen ndjekse.